Pastaj shfaqet dita e Kiametit. Momentin që vjen dita e Kiametit, do të thotë njeriu do të jetë ky që është sot, kjo është shumë e rëndësishme. Pra nuk do... I njëjti? Absolutisht. Pra nuk është ringjallje shpirtërore. Jo më jo është ringjallje me trupin që e kemi ne dhe me shpirtin që kemi ne. Vetëm se parametrat do të jenë parametra përballues të mrekullive dhe madhështive dhe le të themi dritës dhe forcës që ka bota tjetër. Siç e tha profeti alejhi selam, do të jemi sa Ademi alejhi salatu selam, Wa basaruhu hadid, shikimi i njeriut do të jetë i hekurt, pra do t'i rezistojë edhe dritës Zotit, pra do të ketë mundësi të shohë Zotin. Pra vetë ringjallja dhe dalja nga dheu dhe ardhja e shpirtit dhe përballje me gjithë njerëzimin, shikimi i gjithë profetëve, Ademit alejhi selam, Nuhut alejhi selam, Ibrahimit alejhi selam, gjithë pejgamberëve të Zotit, a, siç e thotë pejgamberi alejhi selam, kanë ardhur në botë 114.000 profetë, nga këta 316 kanë qenë rusul. Pra ne do t'i shohim gjithë këta, ne do të shohim aty rezervuarët e profetëve, ne do të shohim aty peshoren, ne gjitha këto gjëra që ne i kemi besuar si gajb në këtë botë do të jenë aty reale. Do të llogaritë vetëm një moment për shembull të shohim peshorja. Një pjatancë e peshores në të mund vendoset gjithë qiejt edhe toka. Ndërkohë që kjo do të peshojë edhe gramin më të vogël, edhe atomin më të vogël, madje edhe edhe përbërësit e atomit do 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 t'i peshojë. A nuk është kjo? Për këtë arsye kemi disa momente në ditën e Kiametit, siç është sirati, siç është peshorja, siç është momenti i ringjalljes, që melajket, melajket që melajket s'kan hesap, s'kan llogari, nuk kanë asnjë lloj, asnjë lloj problematike, janë programuar vetëm për të adhuruar Zotin, s'dinë gjë tjetër të bëjnë, vetëm sa adhurimin e Zotit. Do të kemi disa momente të Kiametit, siç tregon Selman el Farisiu, që melajket thonë Subhaneke ma abednake haqqa ibadetik, kur të vendoset ura e siratit, kur të vendoset peshorja dhe kur shpërndahen librat. Melajket thonë, o Zot, nuk të kemi dhënë hakun. Pse? Sepse është një përjetim, është një lloj një lloj gjëje që edhe melajket nuk e kanë parë, e jo më njeriu që është shumë i vogël në gjitha kuptimet e, e krahasimit tim me melajket e Zotit. Kështu që dita e Kiametit është e mbushur me fakte të tilla. Momenti që Kafshët do të kthehen në dhe dhe do të bëhet gjyqi dhe drejtësia mes kafshëve, para se me fillu me njerëzit. Momenti që do shkojmë tek profeti alejhi salatu selam për të pirë nga uji i i Keutherit ose nga uji i Haudit. Momentin që njerëzit do të presin 50.000 vjet pa ditë se çfarë do të bëhet. Momenti që njerëzit, domethënë, do të fillojnë të t'ju shpërndahen librat e jetës, domethënë çfarë kemi bërë ne në jetën tonë. Momentin që njerëzit do të vihen në peshore, ata vetë, veprat e tyre, imani i tyre, besimi i tyre, librat e tyre kështu me radhë. Momentin që njerëzit do të kalojnë urën e Siratit dhe poshtë tyre është xhehenemi. Momenti që xhehenemi do t'i vërsulet njerëzimit, siç thotë profeti alejhi salatu selam. Domethënë gjëra që me të vërtetë njeriun e bëjnë të kuptojë se çfarë ka humbur. Njeriun e bëjnë që të, të siç thotë Zoti, jeume jeaddu dhalimu ala jedejhi jekulu, ja lejteni ittehadhtu mear resuli sebila, atë ditë, zullumqari, i padrejti, mohuesi, ai që është ai që është tallë me fenë dhe me besimin apo me besimtarët, do të kafshojë, do të kafshojë gishtat e vet. Domethënë, nuk është kafshim simbolik as metaforik. Jo, më jo. E ke parasysh si njeriu në këtë botë kur është keq, han thonjtë, han gishtat edhe ai nga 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 jed'u thubura, u, u shkatërrofsha, vdeksha. Nuk bëjnë dobi më me fjalë. Domethënë, janë momente që njeriu kupton sa ka qenë ai ma farrattu fi xhenbillah, sa, sa neglizhent ka qenë në, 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 në atë që i takonte Zotit prej tij, kupton se çfarë ka humb, kupton se Zoti i madh nuk ka pas nevojë për asgjë nga këto që ka bërë ky njeri, sepse ai është Zot, edhe po s'e adhurum ne, edhe po s'e adhuroi askush, edhe po e adhurum të gjithë, ai prapë është Zot.